Jemi rikthyer në studio dashumi që jemi në emisionin Mirëmëngjes Shqipëri dhe sigurisht do të vazhdojmë me rjedhën tonë normale, duke qenë se shumicën për jush është një ditë pushimi, por shiko se sa bukur sa dukemi. Sa të bukur dukemi sot, tani na u bë kështu një emocion. Tani via via. Dërgoj, do të kemi. Do të kemi mundësi tashmë të flasim sigurisht me të ftuarit tanë në studio, do të jemi sot me një vajzë e cila është ti thuash e talentuar është pak sigurisht që mbahet për një nga vajzat që bën performancat më ekstreme. Referuar këtu edhe disa prej tyre të cilat ne kemi pasur mundësi t'i shohim në emisionin Mirëmëngjes Shqipëri her pas here duke komentuar foto të ndryshme. Do të jemi sot me Fiona Rushitin, e cila është një artiste që realizon performanca spektakolare në vende të ndryshme gjithmonë me akrobacira që kanë një mesazh të veçantë. Tashmë ka realizuar edhe një super performancë në kuadër të pavarësisë së Shqipërisë. Do të kemi mundësi ta kemi sot në studio dhe t'i themi Mirëmëngjes së bashku. Mirëmëngjes, mirëser. Mirëmëngjes, Fiona, mirëserde. Faleminderit për ftesën. Tani, për kurreshtje tonën, po edhe të gjithë publikut, çfarë ke zgjedhur të realizosh për këtë 110 vjetor të pavarësisë? Atëherë, projekti që kam pasur për këtë 110 vjetor të pavarësisë ka qenë shumë i vështirë. Kësaj herë zgjodha që të bëj hartën e Shqipërisë të hapur. Bashkë në krahun tjetër ishte pjesa e Shqiponjës dhe ishte 6 metra e madhe. Ku nga jashtë vinte një rreth i madh i cili ishte i gjithë me flak. Dhe unë isha një akrobat e vogël aty brenda gjatë gjithë skicës madhe. Por dhe nuk na ke sjell asnjë material që ne ta shikojmë. Materialet i kam dërguar, kështu që besoj do t'i nxjerrë. Besoj do t'na nxjerrë. Okej, atëherë. Po patjetër me ndihmën e regjisë do të kemi mundësi t'i shohim vetëm pas pak. Vetëm një detaj Fiona, që un po e shoh, ti ke të varur një varse që ka edhe simbolin e Shqiponjës. Na e trego pak ngrije pak varsën ta shohim, lutem nëse na ndihmon. Nuk e shqipojnë do si do Shqiponja Skënderbeut. Po, kështu që jo, mbaje pak. Ta shohim edhe e inkuadron. Edhe regjia, shumë interesante. Vetëm të lutem kur ta vendosësh mos e vër afër me mikrofonin se na bën pak zhurmë. Megjithatë për të vlerësuar edhe simbolin që mban në qafë, ku ta gjejmë, të ishin të gjithë të rinë kështu si Fiona. Një simbol. Kurse di ku e ka bërë. Si do të lajë ndaj diku nga Amerika. Wow! Pra për festat e nëntorit, për 110 vjetorin e pavarësisë, mundet të porositësh në Amerikë Shqiponjën e Skënderbeut. Shumë interesante gjetje. Mirë, vazhdojmë atëherë me pjesën tjetër, thamë që materialet ne i kemi dhe do të kemi mundësi që ti ilustrojmë edhe nga regjia. Nga to që kemi parë, je shumë patriote, si të ka bërë të ndihesh kjo performancë? Se e shohim edhe nga detajet që ke marrë sot. Po, në fakt, unë kërë kam nisur gjithë gjën që unë bëjt paktën për sfidat lartësi, kanë qenë shqiptarët ato që mund kanë mbështetur. Të gjitha trevave pa përjashtim. Kosovë, Detov, që kam pasur mundësi të realizoj performanca në Shqipëri, po njësoj dhe duke bërë performanca dhe duke folur me njerëz, sidomos në Kosovë që më tregonin dhe historit, gjërat që kishin kaluar, u bëra dhe unë nish me to dhe me probleme dhe me vuajtje që ato kishin pasur. Dhe gjithmonë i kam lidhur performancat e mia me mesazhe patriotike që kemi sa më shumë të rinj që të dinë historit, të dinë se si ne kemi qenë, që të duam njëri tjetrin dhe pse sot ne jemi të përçarë. Pavarësisht kësaj pjesës, ajo që vlen për të duar trokitur, për të përmendur me të gjitha të tjerat, është që ti të gjitha këto performanca i bën le të themi pa mjetet e duhura mbrojtëse, siç është në rastin konkret, pa qenë e lidhur apo jo? Palitar sigurie. Palitar sigurie, s'po më vjen në fjalë. Kam bërë shumë performanca që i kam bërë pa palitar sigurie, ka qenë vetëm shkaku që un kam dashur ta çoj këtë sport në një tjetër nivel. Kjo është zgjedhje personale, pra duke mos mbajtur lojtar sigurie e çon në një nivel tjetër performancë? Po, sepse po të shohësh se çfarë bëhet jashtë shtetit, pra nuk është se po bëjnë ndonjë çmenduri, pavarësisht se në Shqipëri më quajnë akoma të çmendur. Po të shohësh performanca që bën jashtë shtetit është normale, pse? Sepse ti po bën numër ajri. Dhe numrin ajri ti nuk mund ta bësh këtu. Pra publiku që do të shohë duhet të ndjejë atë frikën, duhet të ndjejë atë rrezikun gjatë kohës që ti bën performancën. Në Shqipëri ka qenë një trend që nuk bëhet. Po. Ja, ndërkohë kemi dhe pamjet që vinë nga regjia. Dhe i komentojmë së bashku. Tani, si e ke realizuar këtë? Ky është fantastike. Duhet të kesh një staf shumë të madh, duhet të kesh një staf shumë të madh që punon për këtë pjesë. Po, edhe ç'është më e fortë janë të gjithë vullnetar, cilët unë më them që jam njeriu më me fat në botë. Djali që ka bërë gjithë skicën, nuk e di se si është bërë ky projekt. Ne në fakt prisam mbështetje për këtë projekt, mbështetja nuk më erdhi. Unë financoj të gjitha nga xhepi
Vet, ne jemi një staf volontarësh, gjë që e kemi quajtur këtë gjë Shqipëria ka shpirt për të dhënë mesazhe, për të ndihmuar njëri tjetrin. Dhe e realizuam, me shumë vështirësi ne e realizuam me datën 25. Sa metra, me çfarë diametri është ai rreth? Është 6 metra e madhe, po është mersi shumë e madhe. Pra unë doja të ikja në Kosovë sa do bëja performancë dhe shkaku transportit nuk shkoja dot se s'kisha ku ta vija. Është qartë. Domethënë mos mjaftoi lartësia Matilda, po janë dhe flakët, pra që e shton më shumë. Ku është realizuar kjo performancë? Pra ju thoni tek sheshi Nën Tereza, me shumë vështirësi. Me shumë vështirësi. Me shumë vështirësi. Fantastike, fantastike, për të komplimentuar. Nuk kam fjalë, vetëm ideja që është brenda në rreth, mes flakëve edhe në lartësi. A të jep ndonjëherë frikë? Në fakt, kjo performancë më ka padan shumë frikë, ka qenë vetëm shkaku që ne kemi realizuar në korekord. Pra, ajo gjëja bukur që ti shef aty ka përfunduar 2 ditë për para datës 25 që unë kam pasur performancën. Dhe unë kam qenë thjesht, jo, po ndoshta struktura, ato sikletet e momentit që vinë kur ti ke për të realizuar diçka. Kur erdhi pasaj data 25, di që gjithë ditën kam gjuar vetë muzikë patriotë, u besha, u bëra gati edhe sot jam për performancë. Kisha vetëm halën e flakës, mos ndoshta benzina, se dhe kur zbrita nga performanca më ndikoj, më vinte pak për të vjellë, u trullosa. Por që ja dollo, me bëm. Me gjitha të Fiona, ishim duke folur pak më parë pikërisht për, le themi, nivellet e sigurisë. Ti performon pa letarë sigurie. Sa shanse ka ose probabilitet që ti të dështosh një performant? Duke dashur këtu të kuptoj se sa orë punë bën për të realizuar këtë performant? Tani, kur e kam bërë për herë të parë performancën pa letarë sigurie, unë kam shku si cjapi ke kasapi. E kam thënë, sepse ka qenë, nuk kam patë bërë asë një provë, asë një gjëtë, jeshtë di që unë gita në 15 metra lartësi dhe thash, unë do të bëjë dhe pikë. Vazhdova ta bëja, shkaku që kam dashur ta qoj në këtë sport në një tjetër nivel, ka performanca që unë jam e detyruar të mbaj letarin e sigurisë, shkaku që kur unë zbres nga ura, nuk kam se si të bëj një performancë pa letarë sigurie, siç kam bërë në mbushtricës që ka qenë 54 metra. Dhe unë kam një staf apo stafat që merret edhe për sigurinë time kur kam performanca në distanca mersi shumë të larta, ose siç kam bërë atë që kam zbritur nga balona. Dhe duhet kisha stafin që të më zbriste. E qartë. Merre me mua. Kur e kam bërë në Kosovë, që aty mendova thash vdiqa, hëngra dhe Covidit, ka qenë minus 8 gradë. Dhe kam qenë pa letarë sigurie, zbath, me një veshë të hollë, nuk e di se si i kam bërë filmime. Sepse trupi, muskujt nuk reagojnë, dhe më dhëmë kur është fëtot. Kur e do një gjë të reagojnë muskujt, edhe unë e kam dashur me shpirta dhe performancë, për ta bërë dhe nuk doja që të lija kohën, pra po themi që temperaturat e ulta janë ato cilat janë edhe më sfiduese në një performancë. Po, sepse unë nuk ngriva, filloj një moment që unë aty nuk një di as duart, kur përmbasha të litarët, ftohtë ishte, borë binte, thjesht nuk doja të ndaloja. Qëlloj një moment që doja të lija, por njerëzit që kisha nga mbra pastafi, për më thonin që ne erdhëm deri këtu. Ta njësë të talëm për të fëtotit, tha veti po thaj me dhe ne, hajde të vazhdem të qëmë deri në fond. Dhe kështu vendose, mora vizimi. Ajo performancë në fakt ka qëmë bumi, gjitha performancave të mija, ndoshta dhe shkaku i kushteve atmosferike, dhe fakti që i kisha veshë me 2 simbolet kombëtare të Shqipërisë dhe të Kosovës dhe vështirësia e performancës, gjitha këto bënë që unë të kisha të shpërthimin. Mirë, sigurisht, ne themi si ka mundësi që Fiona bënë këto numra dhe sigurisht në duket e pa mundur kur të shojmë që interpreton nivele të larta, qoftë për nga lartësia, po qoftë edhe nga rrezikshmëria e numrave. Me gjitha të kjo nuk ndodhi dje, ti nuk është se u zgjove dhe the do bëjmë akrobatet, ti ke që e vogël që merresh me këtë punë, apo jo? Ke shumë vite, shumë eksperiencë, shumë stërvitje? Pa tjetër, unë e kam nisur në fakt në moshtë vogël, pastaj jam detyru, jam shkëput për përmend cirku, jam shkëput për shkaku i padrejtësive që bëheshin atysin në çdo punë të shtetit, por që unë nuk munda kuptoja këtë gjë, dhe vazhdova stërvitjen në rrugë. Pastaj me financimet mija, kur shumë vajza mund të marrë shembull që dilin të pinin kafe, unë hiqa lekët me njanë, që të shkoja të bëja trajnime jashtë shtetit, sepse doja me shpirt këtë gjë. Në fillim, më thënë të drejtën, kanë deri diku dhe janë tallur me mua shkaku që unë bëja stërvitje në rrugë. Pastaj, kur fillova të kisha këto arritjet e mija, u kthye gjithë gjëja. Sot e kësaj ditë unë jam akoma në një luftë me mentalitetin shqiptar, shkaku, siç po të thoja që është fakti që performancat e mija quhen e çmendura Fiona Rushiti. Dhe duke fillu që nga këto tituje, që më ndura Fiona Rushiti, ndërkohë që po të shkosh, po marrë shembull Italinë, apo vendet të tjera, janë normale.
dhe kanë mbështetjen absolute. Kurse unë gjej vështirësi këtu, dhe kur duaj që do bëj bashkëpunim, më thanë, "Hase, ti do na rrezikosh, ti do mrezikosh biznesin, ti do mbështet, ti do mbësh ata." Megjithëse pra, nuk ka të njëjtin vlerësim edhe të njëjtin. Jo, zero. Ne kemi një shprehje këtu në emisionin Mëngjes Shqipëri që e përdorim shpesh për njëri tjetrin. Në fillim nuk të duan, pastaj të shajnë dhe në fund të kopjojnë. Kështu që ti vazhdo në rrugën tënde dhe shumë të drejtë, me shumë pasion dhe shumë dashuri, sepse sigurisht i ke arritur majat dhe do vazhdosh edhe për te kufive të Shqipërisë. Kështu që ne falenderojmë shumë dhe të komplimentojmë për punën që bën. Faleminderit shumë Fiona që ishe me ne, që i ndave edhe emocionet e tua aq më tepër, ndave edhe këtë projekt të jashtëzakonshëm që ke menduar për festat e nëntorit, sidomos për 110 vjetorin. Faleminderit shumë dhe suksese në vazhdim. Shumë faleminderit për festën. Faleminderit dhe ju. Mirë, do të ndalemi tani në një tjetër material. Në Kiev, ICMP-ja ka filluar të mbledhë mostra ADN-je dhe po shton kapacitetet për një proces shumë vjeçar, që gjithashtu do të ndihmoj prokurorët për të hetuar krimet e luftës, ku mbi 15 persona janë zhdukur në Ukrainë.